Izraeli ka miratuar planin për fillimin e ofensivës toksore në Rafah. Mediat ndërkombëtare bëjnë me dije se planet përfundimtare për aksionin ushtarak janë miratuar nga shefi i shtabit të forcave të mbrojtjes së Izraelit, Herzi Halevi. Tanket izraelite janë vendosur në kufirin e Gazës dhe janë gati të marrin drizën jeshile për të filluar ofensivën e shumë diskutuar dhe në qarqet ndërkombëtare. Izraeli rizotuar të zhduk Hamasin, i cili kontrollon Gazën në një operacion ushtarak që ka vrarë më shumë se 34.000 palestinez. Ndërkohë të paktën 66 persona janë vrarë në 24 orët e fundit, citojnë autoritetet shëndetësore të Gazës. Një sulm në Rafah është parashikuar prej javësh, por qeveritë e huaja dhe Kombet e Bashkuara kanë shprehur shqetësimin se një veprim i tillë mund të rezultojë një katastrofë humanitare, duke pasur parasysh numrin e njerëzve të zhvendosur. E gjithë bota po e sheh atë që po ndodh me ne. Ata kryejnë negociata, por ne mendojmë se e gjithë kjo është e kotë. Është sikur po na japin anestezi, jo më shumë. Na shikoni me pak dëmshuri, me pak humanizëm. Kjo është e gjitha që kërkojmë. Ne nuk kërkojmë shumë, vetëm të japim fund luftës, asgjë më shumë. Sa kaq Shtetet e Bashkuara i kanë dalë në mbrojtje aleatit të tij të vogël, por sa i përket akuzave dhe procesit të një hetimi penal kundër zyrtarëve izraelit, si pasojë viktimave në Gaza. Zëdhënësja e shtëpisë së bardhë theksoi se gjykata ndërkombëtare penale nuk është kompetente për këtë çështje. Netanyahu i kërkoi Joe Biden gjatë një bisede telefonike të ndihmonte atë të parandalonte urdhër arrestin, që mund të synonin vetë kryeministrin izraelit, ministrin e mbrojtjes dhe shefin e shtabit. Ndërkohë, Universiteti i Kolumbias në Shtetet e Bashkuara ka filluar pezullimin e studentëve, të cilët ishin pjesë e protestave pro-palestineze. Ata refuzuan që të lirojnë kampusin, deri në afatin përfundimtar të përcaktuar nga administrata e universitetit.